Përshëndetje meq të kanalit Alba Store. Unë që po ju shkruaj, jam Ramadani, jetaj në qytetin e Tiranës. Fati ka luajtur gjithmon me mua, për asnjëherë nuk e kisha menduar se një det do të gjeja veten në një udhë kryq, ku njerio nuk de se cila është rruga që a e duhet të zgjerë. Mendova të bëhem pjesë e kanalit KM. Pikërisht të kjo, sepse jam besnik prej vitesh, dhe për arsye për t'ju treguar se ku ka arritur hipokrizia e njerëzve në ditët e satme. Njeriu nuk mundet t'i besoj asgjë gjakut të ti, jo vetëm kaq, për as njeriut të cilin e konsideron më të afërmin që ka. Vajtjet e mia kam filluar qysh në rini, ku babajnë në laje tem, mua motrën dhe nënën time, nëna ishte ajo, që na rriti me shumë halle dhe mundime. Ajo na mësoi se si unë dhe motra të bëheshim për njëri tjetrin, të ishim të pandal. Hallet e jetës të mos na mposhnin asnjëherë. Ajo na rriti me shumë dashuri, duke sakrifikuar jetën e saj, lumturinë e saj, për ne të dy. Ajo donte të na shikonte në unitet të plotë, dhe cili do pjesëtar tjetër qoftë kjo, gruaja ime apo burri i motrës të mos na përçante asnjëherë. Si të thuash, unë dhe motra ime kishim bërë një lloj betimi, që askush nuk do na ndante ne të dyve. Në çfarë do lloj rrethane? Pati që deshe që motra ime të martohej në Tiranë, ajo u martua e re, dhe mbas një viti martesë ajo lindi djalin. Ëndra ime ishte që të mos isha largë për të isha pran motrës dhe të shijoja lindjen e nipit tem të parë, në çdo moment të jetës së tij. Bashkë me nënën u shpërngolëm nga fshati, ku ne jetonim, dhe u vendosëm pran motrës time me qira. Gjatë kësaj kohe, unë punoja si murator dhe fitoja shumë. Për gati 7 vjet, unë i bëra lekët dhe bleva një hyrje në pallat. Në moshën 32 vjeç, kur unë mendova se i kisha vendosur gjërat në vi, martohem me një vajzë, me të cilën më kishte njohur tezja. Ndërko motra kishte lindur, dhe një vajzë tjetër dhe djali ishte bërë gati 10 vjeç. Ai ishte njeriu më i dashur për mua, derisa edhe unë u bëra me një vajzë, të cilën e adhuroja, dhe ishte bekimi më i bukur që më kishte bërë i madhe. Edhe on, edhe motra kishim ndërtuar familjen me baza shumë të forta. Dhe pse, tashmë ne ishim se cilje në familjen e vetë, asnjëherë nuk e kishim humbur dashurin për njëri tjetrin. Madje, për çdo hallë që kishim, ne ishim më të bashkuar se kur. Por si që thot populli, jeta asnjëherë nuk të shkon vaj. Unë fillova të kesha plasaritjet e para në familjen time, pas 10 vitesh martes. Me kalimin e viteve, njeriu t'i shtohen problemet. Kështo edhe mua. Vendosa që sidomos mbasiqjes e nënës time, të cilën unë e kisha përjetuar shumë keq, mungesa e saj më kishte lënë një boshllëk, sa që unë kalova në një depresion, dhe kjo ishte arsyeja që unë dhe ish-bashkëshortja ime kishim filluar të debatonim. Ajo pretendonte se unë doja një tjetër, dhe nuk e kisha më vëmendjen si 10 vjetë më parë, tek ajo. Gjdo dit e më shumë debatet po bëheshin të padurueshme, dhe këtë gjendje po e vuante më shumë vajza jonë. Pikërisht në momentin më të vështirë që unë po përjetoja në jetën time, ajo më kërkoi ndarjen, por jo vetëm kaqë. Por ajo pretendonte që të më merte dhe shtëpin. Me mendimin se i takonte vajzës, sigurisht, shtëpin doja lija vajzës, por në qovë se ajo do të vazhdonte të më donte dhe të më respektonte njësaj si më parë. Por e ëma e saj e përdorja të kundër meje, dhe bëra një veprim që deri sa të ike nuk doja falë vetës time. Ashtu si që thash dhe më lartë, unë me nipin tem isha shumë i lidhur. A i kishte kaluar të njëzetat,
dhe ishte si shok për mua. Duke menduar sa të njehja më shumë se vetën time, vendosin për net një akte notarial shtëpin të kaloj në emrin e ti. Kure mendoj sot, them se ky ishte veprimi më jollët që kam bërë në jetën time. Mendova se aji më donë dhe dhe më gjindej kra për halin që unë pata. Por në bas një viti që unë kisha hedhur shtëpin bi të, a ju largua nga Shqipria, palan as një adres. A i ishte kroahu em i djavë në rrugën e vështirë drejt ndarjes. Dhe kur gjërat u ndonë, ashtu si që unë e kisha menduar dhe planifikuar, më ndodhi ajo që nuk e kisha imaginuar as njëherë. Ish bashkëshortën time në zora ashtu si erdi në shtëpinë, vetëm e rrobat e trupit. Sigurisht, ajo më mori gjën më të shtrejt, vajzën, për të cilën së qaj në pikën e lotit. Por unë kushtohesha me faktin se dola fitues, duke mbajtur shtëpinë time, dhe për të realizuar këtë gjë, unë rria me qera në një shtëpi tjetër, dhe një PM shumë i zgjuar. Në një moment, kur një kisha dhënë qelësat e shtëpis, a i kishte kopjuar, dhe kishtë ndërruar bravën e derës. Sot e shkruaj këtë histori e qaj, nuk më vjen keq për shtëpin, por më dhim se dhe motra dhe njipi gjithashto. Motra më betohet se nuk di as një gjë prej ti, dhe ajo qanë me ljatë për këtë gjë, qaj e ka bërë. Gjithmonë mendoja se kjo largimi i ti nga Shqipria ishte vetëm një qast dobësia i ti, por me sa duket, tash më u bën 2 vjet, dhe aje nuk është bërë më i gjallë. Ndoshta, a i ka komunikuar me motrën, por ajo nuk më thët as një gjë. Sigurisht, ajo do të mbroj djalin e saj, para meje. Ja pra, kjo ishte jeta ime që më rënua për një veprem të pamenduar që onë bëra. Në kushte që jam sot, po ju them, se nga ana materiale nuk është as gjë. E di që shumë kush prej jush do mendoj, aman që na the, si ku nuk e dinim ne këtë, por është gjë tjetër ta mendosh dhe tjetër ta përjetosh. Së ndjem njeriu më i vetmuar në botë, më presh familja. Unë dova për së gjalli me motra dhe nipe. Atë shtëpi do ja kisha falur me shumë kënaqësi, vetëm ai të mos kishte vepruar në këtë mënyrë. Por çfarë duhet të bëj? Të hulumtoja për të, dhe pas shumë hulumtimeve, unë e kuptova që aje ishte bashkuar me shgruan time, dhe po e rrisnin vajzën së bashku, e në atë moment unë nuk durova dot më. Nëse jeni kundër këtyre personave, po jeni kanalin subscribe.